Vetëvendosja e LDK nuk do të mbesin pengin jo vota në kuvend për krimin e qeverisë. Atë do të asiguroj dikush që më së paku pritej. Rivali më i madh politik i këtyre dy partive, Kadri Veseli. Të paktën, kështu thot Hysen Berisha nga Partia Demokratike e Kosovës. Ne si subjekt kemë bajt qëndrimin tonë, në qoftë se vjen të ngerqi për numër simbolik votë brenda parlamentit, kryetari i PDK-s ka deklaru se nëse vjen për një votë, unë do të përkra veç bëni institucionet. Por qëndrim opozitar këtë tha se do të mbajnë në temat që kanë të bëjnë me mirëqenien sociale, ndërka që do të jenë edhe kundër ndryshimit të kufive. Berisha komentoi edhe iniciativën e quajtur Mini Schengen, të nisur nga shtetet e rajonit pjesës së cilës nuk ishte Kosova. Për këtë, ky thot se duhet të plotësohet një kusht me rëndësi. Kosova dhe Serbia ta rregullojnë raportin shtetëror mes veti. Pra, Serbia duhet ta njoftë Kosovën si shtet. Ose Kosova duhet të heqë dorën nga shtetësia vet dhe të bashkohet zotëruna Serbisë apo të bashkohet Shqipërisë. Përndryshe nuk ka shans të jetë palë në nënshkruese. Në një kohë që ajo nuk e një fare si subjekt shtetëror dhe e kanë prembur si pjesë të vetën. Berisha një pjesë të fajit i alo dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama, e që si pas ti a i po flet me teorin e domateve për vet izolimin e Kosovës.